Aleluia. Do të na udhëheq dhe në këtë mbrëmje që të kalojmë një kohë të bekuar. Lavdi emrit të Jezu Krishti. Aleluia, lavdi emrit është pëtimtari ton. Edhe çdo gjë është për nderin edhe lavdin e Perëndis. Asnjë gjë nuk është për meritat e njeriut, sepse njeriu është vetëm pluhur, edhe Perëndia thot në fjalën e vet që njeriu do t'i kthehet te pluhuri sepse nga pluhuri ka dal. Aleluia, po ajo që Perëndia vendosi brenda nesh të pavdekshme do të kthehet tek ati një ditë edhe e gjithë. Aleluia. E gjithë puna që po zhvillon Perëndia nëpërmjet shërbëtorëve të vet është në mënyrë që ajo që është e pavdekshme të paqtohet me Perëndin në mënyrë që mos të shkojë në humbje të përjetshme. Lavdi qoftë emrit të Perëndis. Mirë, doja të lutesha, aleluia, të falenderojmë Perëndin për këtë kohë që na lejoi edhe sot, për nderin e madh që na jep të gjithëve që të mund të flasim, të shpallim, aleluia, sepse të gjithëve ne na është dhënë mundësia të shpallim atë që Perëndia bëri, aleluia, në mënyrë që të gjithë të vinë në dijeni, në njohjen e të vërtetës, sepse në Bibël Perëndia ka shkruar që kur ta njohin njerëzit të vërtetën, e vërteta do t'i bëjë të lirë. Të lirë nga çfarë? Të lirë nga mëkati, nga skllavëria, aleluja, të lirë nga djalli, të lirë nga të gjitha mashtrimet që deri më sot e kanë bajtë lidhur njeriu në jetën që po vazhdon të jetojë akoma. Mirë. Aleluja, ta falenderojmë Zotin, Ati dashur dhe Perëndi shtrejt, ne të falenderojmë me gjithë fuqinë e shpirtit ton, edhe akoma të thërasim ty, edhe thërasim emrin tënd, o Zoti dashur, të ftojmë që ti jesh këtu mes nesh tashi, aleluja, sipas premtimit që ti na ke bërë, nëse dy ose tre janë në mesin tuaj, unë jam, aleluja, nëse dy ose tre mblidhen në emrin tim, unë jam në mesin tuaj, dhe ne me besim e shpallim, aleluja, pranin tënde, o Ati dashur, dhe të lutemi të na udhëheqësh, o Zot, në mënyrë që mos të jetë njeriu të flasi, po që të jetë fryma jote shenjë. Pregatit i zemrat, aleluja, në të cilën do të mbillet kjo fjalë, o Zot i dashur, ma forcoj edhe të gjitha ta të cilët janë në udhën, aleluja, të shpëtimit. Të gjithë bitë tu, në emër të Krishtit, unë të falenderoj. Amin. Aleluja. Mirë, të dashur miq, ja ku jemi përsëri sot në këtë mbrëmje, ta falenderojmë Perëndin sepse është hir i madh. Me thënë që të mund të ndajmë fjallën e Perëndis së bashku, sepse asë një gjë, thot Perëndia, nuk ndodhë për rastësi. Çdo gjë e ka një qëllim të caktuar nga fjalla, nga ana e Perëndis, për të arritur atje ku Perëndia do në të arri. Edhe Perëndia arrin atje ku a i do. Oh, halleluja, lavd i emrit të shenjt, ashtu arriti në jetën time, në jetën e shumë vëllezërve që sot janë shpallur fëmijë të Perëndis, aleluja, që janë të mbushur me frymën e shenjtë, që janë krijesa të reja në Krishtin Jezus, aleluja, për lavdin e emrit të Perëndis. Asnjëri nga ne nuk ishte merita, të gjithë ne ishim të padenjë për veprën e madhe të shpëtimit që Perëndia kishte planifikuar, por edhe një herë Perëndia i manifestoi mbar njerëzimit, aleluja, planin e madh të shpëtimit që e kishte përgatitur para se ta krijonte botën, sepse Perëndia, ne e tham në videot precedente, do me thënë që është fillimi edhe mbarimi, është alfa edhe omega, a i di çdo gjë që nga fillimi deri në mbarim të kohëve, aleluja, sepse të gjitha gjërat janë në duart e ti. Atëre, themi këtë, pse a i din çdo gjë, aleluja, sepse Perëndia e kishte përgatitur shpëtimin para krimit të botës, Perëndia dinte që bota do të binte për shkak të mëkati. Aleluja. Perëndia e dinte që bota do të mbinte për shkak të mëkati. Dhe të bëria një shumë bullë, ndoshta nuk është po propio i posaçëm për këtë që po flasim, aleluja, po që mund të na bëj të kuptojmë. Nëse ne në fillojmë e ndërtojmë, do me thënë një ndërtes, atëre ne nuk mund të që të bëjmë direkt katin e parë, do me thënë ashtu, mbi tokë. Edhe pse toka duket e fortë në plan të parë, duket e përshtatshme, e mbajtshme, do me thënë që të mbajnë ndërtesën, po ne fillojmë edhe bëjmë studimet e tokës, ne fillojmë edhe bëjmë të gjitha ato ezaminime, do me thënë që kjo tokë, do me thënë, do mbaj këtë peshë, kjo pjesë tokë ku do ndërtoj ndërtesa, do mbaj këtë peshë, edhe për duratën e të gjithë kohëve që do jetoj kjo ndërtesë, do me thënë, kjo tokë duhet ta mbaj atë.
Kështu edhe Perëndia e dinte, domethënë që në fillim, haleluja, e dinte që në fillim që mëkati do hynte tek njeriu. Po Perëndia e kishte shprehur atë dëshirën e vet për ta krijuar njeriu. Dhe Perëndia krijoi sepse ai është besnik. Haleluja. Edhe Perëndia në të gjithë atë gëzimin që pati në krijimin e gjatë krijimit të njeriu, haleluja, Perëndia nuk pushoi asnjëherë që të merrte përkujdesje për njeriu. Ne edhe e tham në videot e kaluara se si Perëndia, se si eci ajo rruga, do të thënë, që prej krijimit edhe deri në videon e shkuar që ne folëm që folëm për mëkatin. Çfarë është mëkati dhe kush ishte ajo rreziku vdekjeprurës që solli tek njeriu. Edhe morëm disa shembuj. Haleluja, doja t'i kujtoja shpejt tek libri i Zbulesës, kapitulli 3, se si natyra e mëkatit hyri tek njeriu. Haleluja, doja t'u shpjegoja vetëm diçka në fillim. Do me thënë, kur flasim për natyrën e mëkatit, do të themi, do të thotë, do me thënë, që po flasim për atë që ka hyri brenda njeriut, nuk hyri mëkati. Natyra e mëkatit hyri brenda njeriut. Atëre, ja pse fjala e Perëndisë i ndanë këto dy natyra, natyra e mëkatit edhe natyra e shenjtërisë. Ja pse Bibla fletë për njerëz të vdekur frymërisht edhe njerëz të rilindur frymërisht. Flet për njerëz të vjetër edhe njerëz të rinë në Krishtin. Me thënë, Bibla i ndanë sepse nuk mund që të shpalli atë lavdin edhe fuqinë e shpëtimit nëse i miskion, do me thënë, nëse i pleks të dyja këto natyrat. Edhe është e pa mundur që këto të dy natyrat të jetojnë së bashku. Natyra e vdekjes edhe natyra e jetës së përjetshme. Është e pa mundur se ndryshe Perëndia nuk do t'i kishte thënë Adamit që ditën që ti do të hash nga pema, që unë po të ndaloj, ti mos u shqetëso se do jetosh me dy natyra pastaj, do bësh më i fortë akoma. Jo, i tha ti do të vdesësh me siguri. Atëre, mëkati prodhoi natyrën e vdekjes që jetoi brenda njeriu edhe vazhdon të jetoj deri tani në ditën e sotme që ne po flasim. Por lavdi emrit të Krishtit, Perëndia kishte përgatitur një plan shpëtimi për njeriu, haleluja, të cilin me kalimin e kohëve Perëndia u shfaqte njeriu në mënyrat nga më të ndryshme, në mënyrat nga më eksklamante, si mund të themi, me manifestime nga më të mëdhaja. Po njeriu u ngurtësua për shkak të natyrës që hyri brenda tij. Pse? Sepse nuk pendohet më djalli për atë që ka bëri në prezencë të Perëndisë, prandaj mori dënim të përjetshëm. Djalli nuk pendohet më. Perëndia e dënoi në përjetësi, e dëboi në qiellin a prezenca e tij, edhe atëre djalli që ka bëri atë natyrën e tij e mboli brenda njeriu. Me anë të mëkatit, e gënjeu e mashtroi njeriu, njeriu hyri në mëkat, edhe natyra e djallit hyri brenda njeriu, do të thotë natyra e vdekjes. Pse? Se në letrën e Romakëve është shkruar që, haleluja, mëkati kur prodhohet brenda njeriu, kur konsumohet mëkati brenda në jetën e njeriu, prodhon vdekje, do me thënë ndarje nga Perëndia. Ja pse thash që këto të dy natyrat është e pa mundur të jetojnë së bashku. Për fat të keq, ka shumë predikues, ka shumë njerëz që flasin për natyrën e Perëndis, ka shumë fetar, ka shumë, si të them, priftërin, kardinal, mësues fetar, do me thënë, që historikisht po mësojnë, do me thënë, atë vazhdueshmërinë, ecurinë e fes, që nga kotelashta e deri tashi, po kanë devijuar kompletamente, kanë devijuar plotësisht nga mesazhi i plot edhe i vetëm i fjalës së Perëndis, e cila thotë që unë thot jam dritë edhe në mua nuk ka kur fare rësire, thot Krishti e pohon në Ungjillin e Gjorit. Perëndia është dritë, thot, edhe në të nuk gjendet kur fare rësire. Ja pse Perëndia qysh prej fillimit ka dashur që të ndaj këto dy natyra nga njëra tjetra në mënyrë që njerëzit mos të rriten me mashtrimin, njerëzit mos të gënjehen, do me thënë, në shpirtin e tyre, në zemrën e tyre, që mund të jetojnë me këto dy natyra. Prandaj Perëndia vazhdimisht që në kohët e lashta,
ka predikuar fjalën e vet në mënyrë që njeriu të ndahet nga e keqja, duke nështruar zemrën e ti për balë fjallës e Perëndis, edhe duke pranuar me anë të besimit veprën e shpëtimit që Perëndia kishte pregatitur që nga krijimi, që para krijimi, që nga fillimi i kohëve, thot djala Bibla, Perëndia kishte pregatitur shpëtimin. Haleluja. Njerë tjetër dhe të flasim edhe për këtë, se duket si mister, si ka mundësi që ky Perëndi, do me të nebë, e dinte që njeriu do binte në mëkat edhe e lejoj, sepse Perëndia është i mëshirshëm, Perëndia nuk e kufizoj, nuk e kushtëzoj njeriu. Perëndia kur e vendosi njeriu në kopësht, i tha, ha, bile lirisht, përdore, thot, punoje tokën që të prodhoj të gjitha gjërat, thot, të gjitha gjërat të janë lejuar, i tha njeriu, por këtë këtu mos e prek se është e imja. Asë është kështu. Haleluja. Perëndia bëri këtë dialog me njeriu. Nuk e detyrojnë njeriu. I dha do me thënë liri të zgjedhi njeriu. Ja pse Perëndia nuk e dënoj njeriu në tashfaroste që prej fillimit. Perëndia u kënaq në atë që kishte krijuar. Sepse tek Zanafila do ja të lexoja vetëm një varg edhe pastaj do të vijojmë. Haleluja. Tek Aleluja, la djemrit. Thot kështu. Ditën atëherë Perëndia shikoi tek, po lexoj tek libri i Zanafillës, tek kapitulli i parë, vargu 31. Atëherë Perëndia shikoi të gjitha ato që kishte bërë, thot, dhe ja ishte shumë e mirë. Perëndia u kënaq me të gjitha ato që krijoi. Komprezo njeriu, duke përfshirë edhe njeriu. Edhe thot, kështu erdhi mbrëmja dhe pastaj mëngjezi, dita e gjashtë, ishte dita e fundit që njeriu, që Perëndia punoi për krijimin e mbar botës, të mbar gjithësisë, të jetës bimore, shtatzore, edhe të njeriu. Ndërsa ditën e 7 Perëndia mbaroi veprën që kishte kryer dhe ditën e 7 u sloth nga të gjitha veprat që kishte kryer dhe Perëndia bekoi ditën e 7 dhe e shenjtëroi, sepse atë ditë Perëndia u sloth nga të gjitha veprat që kishte kryer. Ja, ta kuptojmë edhe njëherë që Perëndia ishte i kënaqur, haleluja, në atë që kishte krijuar. Atëre, le të kthehemi tek tema jonë, do me thënë që do të vazhdojmë të trajtojmë, nuk e di për sa video do të vazhdojmë, po Perëndia do të na japi hir që të mund të kuptojmë që prej fillimit atë rëndësin e kësaj që po flasim, të mëkatit edhe çfarë prodhoi mëkati tek njeriu. Pastaj në videon e fundit ndoshta do të shikojmë me një listë kush janë mëkatit. Haleluja. Janë të shkruar ato gjitha në Bibël. Shumë njerëz nuk e njohin sepse kanë vështirësi që të afrojnë tek fjala e Perëndis. Normal, sepse zemra është e pushtuar nga natyra e njeriu, nga natyra e mëkatit, nga natyra e vdekjes, edhe natyra e vdekjes, miq të dashur, nuk është e lidhur me gjërat e qiellit, me gjërat e përjetësisë, po është e lidhur me gjërat e kësaj bote, të tërheq më shumë nga kjo botë, nga kjo jetë vdekatare. Kjo jetë një ditë do të mbaroj, edhe me të do të mbarojnë të gjitha tërheqje, dëshirat, pasionet, të gjitha ato që ndërton njeriu, do të shuhen kur njeriu të mbylli syt, kur ky trup t'i kthehet tokës, thot Perëndia në Bibël, sepse në tokë ka dalë çdo gjë të mbaroj. Haleluja. Ma lavdi emrit të Perëndis. Edhe Perëndia thot, i bekuar është ai që nuk e ka dhënë zemrën dhe jetën e tij për të dhënë mbas dëshirave dhe pasioneve edhe lakmive të kësaj jete, po që ka grumbulluar pasuri për atje në qiell, sepse ato do të ngelen në përjetësi. Haleluja. Dhe ato do të ngelen njeriu në përjetësi pa fund. Atëre tham që mëkati prodhoi vdekje. Haleluja. Mëkati hyri te njeriu e parë edhe u nda nga Perëndia. Atëre filluam që me njerë mëkati filloj të prodhoj. Filloj të prodhoj, pam të fëmijët, të dy fëmijët e parë, të Adamit edhe të Evës, të Kadami dhe Kaimi, thanë që prodhoj frutet mëkati, filloj po prodhon të frute. Mëkati nuk është mëkatet. Ju lutem, dëgjojni me vëmendje, ju lutem këtë gjë, sepse është shumë e rëndësishme që të mund të ndajmë këto dy realitete. Mëkati është natyra që banon brenda njeriu, është personaliteti që mori njeriu me rënjen në mëkat. Perëndia i dha njeriu një natyrë të përjetshme, kjo
për shkak të mëkati u shkëput për njeriu, edhe hyri natyra e vdekjes në njeriu. E natyra e vdekjes që e mban njeriu të ndar nga Perëndia. Atëherë kjo natyrë filloi të prodhoi frute. Atëherë pam që Kaini vrau të vllan. Nuk ishte dëgjuar para atyre që Adami të vriste Evën, apo Eva të vriste Adamin, apo të vristin nga një kafsh në kopësht, apo të shkatronin, apo të shkonin të virdhin në një vënd tjetër. Nuk ishin dëgjuar të gjëra. Këto gjëra i prodhoi natyra e mëkatit. Ja pse sot bota vuan për shkak të kësaj natyre që jeton brenda njeriu. Por është shumë e zën lakmit, do me thëni, kjo jetë e vështirë, ja kanë zën fytin, nuk ka kohë të marrë frymë që të shikoj se ça me të vërtetë është më e rëndësishme për të ardhmen e tia. Po e kalon të gjithë kohën duke u dhënë mbas kësaj jete. Atëre mëkati filloi të prodhoi frute. Edhe pam nga video a kaluar vrasjen e parë. Haleluja, ç'a ndodhi më vonë? Më vonë, haleluja, ne arrim tek Zanafila, kapitulli 18. Shikojmë, miq të dashur, që mbas shumë vitesh, do me thënë që bota ishte shumuar, ishte populluar, do me thënë, sepse nuk mund të paragonojmë neve, nuk mund të krasojmë, do me thënë, kohën e Zotit. Perëndia thot, për Perëndin, një dit është si 1000 vjet, edhe 1000 vjet janë por si një dit. Kështu që, në njerë, mos të lodhemi shumë që të mund të shqyrtojmë apo kohën e Perëndis, se sa kohë desh që të populloj bota, Perëndia është i gjithë pushtetshëm. Haleluja. Edhe mbasi bota ishte populluar shumë në masë, atëre Perëndia vizitoi një njeri, i quajtur Abraham, është i shkruajtur në Bibël, në librin e Zanafilës, e vizitoi dhe e thiri në shërbes. Abrahami e përuli zemrën e ti, edhe i dha dëgjim zërit të Perëndis. Haleluja. Unë e përula zemrën time ku Perëndia më thiri dhe i dhash dëgjim zërit të Perëndis. Perëndia më fali mëkatet e mia. Me anë të besimit nuk ka një mjet tjetër. Nuk ekziston një mjet tjetër. Fet e ndryshme na kanë mësuar, na kanë gënyer për shekuj e shekuj me radhë që duke bërë vepra të mira ne mund të shpëtojmë. Jo, të gjitha këto janë mashtrime të djallit. Edhe më vonë do të flasim se kemi edhe disa dokumenta që mund t'ja parashtrojmë, do me thënë, mbar publikut që të njojnë, do me thënë që feja nuk e qonë njeriu në shpëtim. Vetëm besnikëria ndaj fjalës së Perëndis e qonë njeriu në besim, sepse thot fjala e Zotit që besimi vjen në përmjet dëgjimit. Haleluja. Kështu që sot edhe juve po dëgjoni mesajin e fjalës së Perëndis, atë që ka i nevojtet zemrës tuaj, për të filluar të mendoni, haleluja, përderisa akoma ka kohë, në mënyrë që zemra tuaj, a shpirtra tuaj, mos të shkojnë në humbje të përjetshme. Po Perëndia, a shumë e deshi botën, është shkruar të Ungjilli i Gjonit, a shumë e deshi Perëndia botën, sa edha gjën më të çmuar që kishte birin e ti të vetëm lindur, në mënyrë që kushdo që beson në të, kushdo që beson të mos humbas për të ketë jetë të përjetshme. Kështu që është nevojshme një besim, haleluja. Prandaj Perëndia ju afrua njeriut, e thiri njeriut, njeriut ju bind zërit të Perëndis, haleluja, dhe Perëndia filloj një vepër në jetën e njeriut. Filloj të transformon të njeriut, haleluja, të gjvishtë në mendimet e tia, dheri sa e soli në momentin që njeriut u bën një krijesë së re, haleluja, edhe Perëndia çfar bëri? E bëri dimorën e tia, e bëri vetë banesën e tij, brenda njeriut. Perëndia dëshiron të jetoj brenda në zemrën tënde. Zemra jote, thot fjala Perëndis, do të bëhet froni i frymës së shenjtë. Perëndia thot, unë nuk banoj më në ndërtesa të bërë nga dorë njeriut. Unë nuk banoj më në për këto tempujt, në për këto katedralet, në për këto kisha që kanë ndërtuar njerëzit. Po unë, thot Perëndia, dua të banoj brenda në zemra tuaja, që kudo që të shkoni juve, unë do jem me juve. Haleluja, dhe më vonë do të lexojmë edhe në videot e tjera që Perëndia thotë që unë jam e djathta jote. Haleluja. Perëndia dëshiron këtë, miq të dashur, ju familjar, haleluja, që ndoshta shumë herë keni dëgjuar këto fjalë, po e keni ngurtësuar zemrën tuaj, po ndoshta na quani edhe si un po të mangët, do me thënë sepse, o po si na quani ndoshta si fanatikër, do me thënë,
për sa i përket fjalë të Zotit. Ma laf di emrit të Perëndis se ju jeni dëshmitarët e parë në jetën tonë që përmes këtij fanatizmi edhe besnikërisë ndaj fjalës së Perëndis jeta jo ndryshoi. Marë shëmbullin e familjes time, familja ime është, janë dëshmitarët e parë që përmes besimit tek Perëndia, aleluja, edhe përulsis që zemrës time para ti, jeta ime ndryshoi, mora faljen e mëkateve, një herë për gjithmonë. Kështu që unë s'kam nevojë të shkoj të prifti, nuk kam nevojë që të shkoj tek pastori, nuk kam nevojë që të shkoj tek askush, aleluja, çdo ditë që të marë faljen e mëkateve. Perëndia është i aftë, është i fuqishëm, aleluja, të të çliroj nga sklavëria e mëkatit. Prandaj Perëndia të fton, e jani tek unë, thot Jezusi, të gjithë ju që jeni të trishtuar, të dëshpëruar, të brengosur, sepse unë do t'ju jap shplodhje shpirtrave tuaj, aleluja. Por është i mallkuari mëkat që do të mbaj njeriu të ndarë nga Perëndia, aleluja. Dua të përfitoj nga rasti për të vërtetësuar lavë diemrit të Krishtit. Këto që po ju shpallë, do me thënë, edhe përsa i përket fes, e dua të bëj të ndëryrje të vogël jashtë asaj temës që po flisnim, se çfarë kanë shkruar, do me thënë, udhëheqësit fetar në fillimet e kishës, në fillimet e fes. Feja është opium, opiumi është droga, është ajo që i vë njerëzit në gjumë, është një tip i laçi që quhet si drog që i vë njerëzit në gjumë. Për çfarë syje i vë njerëzit në gjumë? Që të jetojnë në mëkat deri në vdekje, në mënyrë që mëkati mos të dalë prej njeriu, edhe kështu njeriu të jetë i humbur pa shpresë, edhe kur njeriu i mbyll syt. Halleluja. Edhe kur ky trup i vdes pa prezencën e Perëndis, atëherë ky trup, ky shpirt domethënë është i humbur në përjetësi, do shkojë në ferr. Kështu thot fjala e Perëndis. Këtu kam një dokument, do me thënë, nuk e di nëse arini ta lexoni. Është në gjuhën italiane, ku do ta përkthej direkt. Aleluja. Është një dokument i shkruar nga kardinalët e kishës katolike. Edhe ky dokument ndodhet në Bibliotekën Nacionale të Parisit në Francë. Aleluja. Edhe po lexoj. Deklarat e kardinalve të kishës katolike romake drejtuar Papa Giulio i III, që është e shkruar në vitin 1550. Edhe kjo dokument, kjo letër ndodhet në bibliotekën e Parisit, është domethënë letra B me numër 1088, është volumi i dytë, faqa 621 deri në faqen 650. Edhe thot kështu, ndër të gjitha këshillat që mund t'i ofrojmë shenjtërisë tuaj, që i thonë i drejtojmë papës, që është mëkati më i madh që mund të ekzistojë, shenjtërisë tuaj, shenjtëria, është vetëm Perëndia që është në qellë. Kështu që e them këtë për të gjithë të afërmit tan, për të gjithë miqt që do dëgjojnë këto video, aleluja, që të ndërgjegjësohen. Ku po e vendosin, nuk ku e kam vendosur besimin e tyre. Aleluja. Thot kështu, thot, me të gjitha këshilla që mund t'i ofrojmë shenjtërisë tuaj, e kemi lënë më të rëndësishme, thot, për në fund, thot. Duhet t'i hapim mirë sytë tanë, thot, edhe, thot, të përdorim, thot, çdo forcë të tonën, thot, çoje, në mënyrë që të mos lejojmë, do me thënë, që ungjilli të lexohet, thot, veçanërisht, thot, në përgjuhët, thot, e të gjithë vendeve që janë poshtë qeverisjes tonë. Do me thënë, po flasim që feja kishte shumë popull, shumë kombe në qeverisje, që mbante në sklavëri, në errësirë, thamë, që feja është opium, është ai ilaçi gjumit, që Zoti pas mëshirë. Edhe atëherë e thot që të gjithë ata popull që janë poshtë qeverisjes tonë, duhet në mënyrë absolute mos t'ju lejojmë që të lexojnë Biblën. Dëgjojini me vëmendje, ju lutem. Halleluja. Edhe thot
edhe mos të lejojmë, thot, që të lexohet më shumë, thot, Bibla, thot, në mënyrë që njerëzit, thot, mos të ndërgjegjësohen, thot, që ne po e limitojmë, thot, fjalën, thot, në mënyrë, thot, që interesat tona, thot, të prosperojnë, të begatojnë. Feja kishte interesa të pasurojnë në nënkurizin e njerëzve të vafër, me duke shfrytzuar ignorancën e njerëzimit. Edhe këtë kam bërë për fatë keq edhe në popullin ton, edhe po vazhdojnë ta bëjnë që Zoti t'i qortoj ata. Dëgjojmë akoma që thot kjo letër, kjo dokument. Fjala shejt, Bibla, thot, është i vetmi libër, thot, që çdo ke più di ogni altra cosa, që më shumë nga të gjithë, thot, librat e tjerë, thot, ka ngritur, thot, kundër nesh, thot, shumë problematika, thot, shumë furtuna, thot, thot, edhe shumë gjërat të tjera do ndodhin nëse vazhdojmë, thot, që t'ju japim të drejtën njerëzve të lexojnë Biblën, thot. Di fatto se qualcuno esamina accuratamente, thot, në fakt, thot, se dikush, thot, e shqyrton, thot, me holësi, thot, edhe fillon edhe krahason, thot, mësimet që jep Bibla, thot, me ato që japim neve, thot, do të gjej më njëherë një kundërshtim, thot, edhe do të kuptoj, thot, që i nostri insegnamenti, që mësimet tona, thot, janë shpeshherë të ndryshme nga ato të Biblës, edhe akoma më keq, thot, shpesher janë në të kundër të atyre të Biblës, thot. Se il popolo si accorge di ciò, non osserverà di sfidarci. Nëse populli, thot, si rende kondo, nëse populli, thot, ndërgjegjësohet për këtë gjë, thot, që ne po japi mësime në të kundër të Biblës, thot, populli do të ngrihet edhe do të na sfidoj, do të na luftoj. Aleluja. Finché oggi cosa si è messa alla luce, dacci finché. De për deri sa, thot, çdo gjë të jetë të ke dalë në dritë, thot, edhe no, edhe neve, thot, do të shndrohemi, thot, një objekt tallje, thot. Aleluja. Në mbar botën, thot. Quindi è necessario nascondere la Bibbia alla vista del popolo. Quindi, për këtë arsye, thot, dekretojmë, thot, që është e nevojshme të mbëshehim Biblën, thot, nga sytë e popullit, thot, ma kon një, me një kujdes shumë të holësishëm, thot, për të mos shkaktuar, do me thënë, dyshime. Kjo është historia e fesë. Miq të dashur, familjar të dashur, kjo është historia e fesë. Edhe atë që bëri feja për 1400 vjet, e mbajti njerëzimin në ignorancë të plot për sa i përket dritës, haleluja, për sa i përket fjalës së Perëndis. Ndoshta sot u futa pak të shpjegoja këto gjëra, sepse kemi shumë familjar që janë akoma të gënyer nga feja. Kemi shumë familjar, shumë miq, shumë të dashur, prindër, kushurinj, vëllezër, kunetër, o, Zoti, pas mëshirë, është gënjeshtra edhe mashtrimi më i rrezikshëm për jetën edhe shpirtrat e këtyre njerëzve, që janë të dashurit tanë. Le t'ju atregojmë atyre të vërtetën, mos të lodhemi kur, sepse kjo mashtrim edhe kjo gënjeshtër, kjo errësirë që po jeton akoma brënda atyre, do t'i qojë në humbje të përjetëshme, edhe atje nuk do të ketë më dalje jashtë. Për fatë keq, kush futet atje në gjykimin e Perëndis, kush humbet, kush vdes, kush ndahet nga ky trup, nga ky pluhur, pa shpëtimin e shpirtit, do të shkojnë në humbje të përjetshme për fat keq. Edhe shikojmë tashi, t'i kthehemi temës tonë, për sa i përket asaj që e ndan njeriu nga Perëndia, aleluja, mëkatit, sepse të shikojmë çik se sa e dëshiron Perëndia mëkatin, sepse shumë njerëz gënjehen, domethënë edhe thonë që ne mund të jetojmë se jemi mëkatar derisa jetojmë në këtë trup, ne nuk mund të shpëtojmë nga mëkati. Kjo është një gënjeshtër e djallit që Zoti Jezus ta qortoi atë. Nuk është ashtu. Jezusi vdiqë derdi gjakun e vet që të na shpëtojë nga mëkati. Se ndryshe
Qa kuptimi ka ardhja e Krishtit në tokë? Qa kuptimi ka që ai u gozhdua atje në kryq? Qa kuptimi ka që ai na premtoi, do me thënë, që me në përmjet besimit, në veprën e kryzimit, do me thënë, njeri u një vjetër, natyra jo në vjetër, do të shkoj atje në kryq, në përmjet të besimit, aleluja. Në përmjet besimit, unë besoj që Perëndia arberin e vjetër e gozhdoj në kryq, ai nuk jeton më. Është në përmjet besimit, ja pse nuk kanë vënd opra, nuk kanë vënd veprat këtu. Njeriu nuk mund të afrohet për hirë të veprave të Perëndia, sepse njeriu thot, Perëndia është i pa aftë. Asnjë njeri nuk mund të kryej vepra të mira, thot Perëndia, edhe pse në plan të parë duken sikur janë vepra të mira, po janë vepra egoistike. Janë vepra me ndjenjë xhelozie, sepse nuk i jepet lavdia Perëndis për veprat e mira, po i jepet njeriu. I jepet asaj vënjes në dukje të njeriu që ja njeriu po bën, kur i jep atë lëmoshën, Perëndia na mëson thot, ato çka i jep e majta thot mos ta dihet djathta. Sepse ndryshe lavdia nuk i shkon Perëndis, po i shkon njeriu. Dhe Perëndia tash i çfarë bëri këtë natyrën që çon njeriu drejt këtyre mashtrimeve? E gozhdoj në kryq me anë të Krishtit. Po arrin ta besosh ti këtë? Sepse i gjithë çelësi është aty. Perëndia nuk mund të hyjë kurrë në zemrën tënde, nëse ti me të vërtetë nuk e përul atë në fillim. Në mënyrë që ai të shfaqet me gjithë madhështinë dhe fuqinë e fjalës së Perëndis, sepse apostulli Paul ndërsa predikonte në për rrugët e botës ku Perëndia e dërgoi, deklaroi që ungjilli është fuqia e Perëndis për shpëtimin e kujdo që beson, edhe unë nuk turpërohem prej tij, tha Pali. Kështu që ne pam, do me thënë që çdo gjë që mban njeriu të ndarë në Perëndia është i mallkuar i mëkat, jo frutet. Nuk është ajo sharja, vjedhja, vrasja, kurvëria, nuk janë to që na mbajnë larg nga Perëndia. Këto janë frute, këto do të ndodhin me do mos do, se nëse unë shkoj në kuzhinë, apo ulem në tavolinë, apo shkoj në restorant për të ngrënë bukë, atje unë shkoj për të kënduar, unë shkoj për të ngrënë, do me thënë që unë shkoj në një restorant për të ngrënë bukë, do me thënë këto janë frutet. Por të gjitha këto frute ka një burim, ka një fabrikë që i prodhon, edhe kjo fabrika quhet mëkat, në emrin njëjës, në emrin njëjës. Nuk janë mëkatet që bëjnë njeriu të keq. Mëkatet janë vetëm manifestimi edhe i realitetit që jeton brenda njeriu. Kështu që Perëndia provedoi, Perëndia mori masa edhe për këtë vështirësi kaq të madhe për njeriu. E dërgoi birin e tij të vetëm lindur, thot fjala e Perëndis, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme, është shumë e rëndësishme, miq të dashur, familjar, të ju shok, kushdo që jeni, që ne ta kuptojmë mirë që prej fillimit këtë gjë kaq të rëndësishme, sepse do të hecim pastaj gjithë jetën në një rrugë paralele që s'do të puthitet kurrë me rrugën e shpëtimit. Duket sikur është rruga drejt shpëtimit, sepse është drejt. Edhe fetarët sot thotë që ne ecim në rrugën e drejt, po ajo nuk është këtu. Te rruga e Krishtit, te rruga e përjetësisë, te rruga e jetës së përjetshme, te rruga e paraqesës. Kjo shkon në një vend tjetër, është e drejtë si rrugë, duket e drejtë si rrugë, po nuk përputhet kurrë dhe s'ka për të takuar kurrë me rrugën e Krishtit. Më kuptoni, miq të dashur? Dy drejtëza paralele. Nëse zgaboj akoma me gjuhën e matematikës apo të gjeometrisë, dy drejtëza paralele, dy linja të drejta, nëse ne fillojmë që këtu në këtë dy pikë, e fillojmë të treqim dy linja të drejta, këto s'kam për të takuar kur. Kështu është edhe jeta fetare edhe jeta frymërore. Nuk kanë as pak lidhje me njëra tjetër. Bibla na e dëshmon këtë gjë. Dokumentet historike, jeta që po jeton feja na e dëshmon këtë gjë. Edhe kjo është një nga qindra mira dokumenta që faktojnë, do me thënë që feja është e vetmja. Oh, haleluja, Zoti pas më shirë për këta njerës, me dhe theme gjithë shpirt, se më dhimë se dhe ata ka një shpirt për të cilin Krishti e derdi gjakun edhe dha jetën, haleluja. Për këtë arsye Perëndia
e predikon ungjillin, predikon fjalën, lejon ndoshta shërbëtor, siç ndoshta jam edhe unë, për hirin e Perëndis. Unë jam një ignorant, unë s'kam mbaruar shkollë, po Perëndia më dha hir, aleluja, edhe Pali që ishte një shumë i ditur për sa i përket njohjes së shkrimeve të shenjta, Pali thot, unë i konsiderova të gjitha ato si plera, si fundërina, thot, për të arritur, thot, për të arritur fuqin, dritën, lavdin e fjallës të Perëndisë dhe për të arritur rrugën, jetën e përjetshme. Kështu që edhe ne në jetën tonë, duhet të arrim në një pikë të tillë që të gjitha ato që ne kemi, do shkojnë në kryq, në qoftë nuk shkojnë në kryq, në qoftë ti, o familjar i dashur, mama, baba, vlla, motër, nip, mbes, o jafër, o shok, nëse ti nuk e përul zemrën tënde në mënyrë që Perëndia të të çojë atje te kryqi ku vdiq Krishti, ti nuk e për të shliruar kur nga skalavaria e mëkatit në numrin njëjës. Edhe atere, me qënë se mëkati renja mbretëron brenda teje, atere ti nuk mund të bësh tjetër veç se të prodhosh mëkate. Ndërtojmë një fabrik, do me thënë qelqi për të prodhuar shishe dhe gota, apo jo? Pero, në qënë se nuk është fabrika e qelqi, këto të dyja nuk mund të prodhoheshin. Ja pse, para se të hynte mëkati, Adami jetonte në shenjtëri me Perëndin. Nuk kishte brenda ati ndjenja të këqija, nuk kishte në mendjen e tij ndjenja të këqija. Po kur hyri mëkati, prodhoi gjithçka të kundërt të asaj të Perëndis. Ja pse Perëndia thot që të dy natyrat së bashku është e pamundur të jetojnë. Sepse Krishti atëre do të mund të jetonte në mëkat, kozi mos qoftë, kështu mos qoftë kur, sepse a ishte i vetmi që nuk mëkatoi, thot fjala Perëndis. Edhe do të na transmetonte edhe neve, njerëzve të vdekshëm, do me thënë që mos u shqetësoni, rini të qetë, mund të jetoni jetën tuaj ashtu si që jeni, po vetëm thoni lavdi Perëndis. Ashtu që une jetova për 18 vjetë me radhë, bëja mëkatet e mia edhe shkoja në kishë, si hipokrit. Por për fatë të keqë edhe ata që drejtoni në atë kishë, ishin të gënyer, ishin të verbuar, nuk drita, nuk i kishte ndriçuar shikimin e tyre, edhe asnjëri nga ata nuk mund të më mësonte mua që vllai dashur, ti nuk mund të jetosh jetën me Perëndin kështu. Ti nuk mund të jetosh edhe me mëkati, edhe me shenjtërin. Ti nuk mund të shërbesh edhe djallit, edhe Perëndis, sepse Perëndia në Bibël thotë çfarë lidhje ka shenjtëria me papastërtinë, çfarë lidhje ka drita me errësirën. Por shumë nga ne nuk i vëm veshin këtyre gjërave kaq të rëndësishme, edhe ata që quhen ndoshta në fonjza besimtar të krishterë, që ndahen pak nga feja, edhe ata kanë hyrë në një tjetër fe, që i mban po larg nga shenjtëria. Ja pse duhet që prej fillimit të kuptojmë se sa e rëndësishme edhe çfarë rreziku i etik ka për njeriu prezenca e natyrës së mëkatit brenda tij. Do të jetoj e do të vazhdoj të jetoj historikisht në skllavëri. Aleluja. Edhe shikojmë desha të prekja vetëm dy aspekte, do me thënë, të asaj që ka prodhoj mëkati, edhe si u duk ky prodhim për para syve të Perëndis, aleluja, edhe pastaj do të vijojmë. Do shta Perëndia deshi që ne të flistim për këto gjërat edhe të fest, sepse shumë nga neve janë akoma të mashtruar nga feja, shumë nga neve janë akoma të gënyër nga mashtrimet fetare. Edhe Perëndia sot do të bëj dritë në jetën tënde. Edhe unë ju ftoj të gjithë juve që do ndiqni këto video, shpërndajini, të me thënë, kondividojini me njerëzit tuaj, me të afërmit tuaj, mostrini pasiv. Perëndia një ditë do të kërkoj llogari, edhe ty që quhesh i krishter, që quhesh besimtar ungjillor, apo nuk e di, kërkojini, haleluja, që t'i ndani këto mësime, këto zbulesa me të gjitha afërmit tuaj, në mënyrë që Perëndia të zbuloj edhe atyre. Haleluja. Qëllimin e shpëtimit, atë që ka Perëndia dëshiron nga njeriu. Doja të lexoja shpejt e shpejt tek libri i Zanafilës, tek kapitulli 18, haleluja, diçka për atë njeriu që e përmendëm pak më parë, që quhet Abraham, haleluja, lavdi emrit të Zotit.
Atere perendia, ju-s faq Abrahamit. Ju-s faq, e zgjodhi si shërbëtor, sepse ai për uni zemrën, ju bit zërit të perendis. Perendia e thiri, Abraham, merë të gjitha ato që janë të tuat, edhe dil prej popullit tënë, sepse unë do të shenjtëroj. Abrahami ishte i lirë të zgjithte, ti dëgjonte, ti binde i zërit të perendis, ta refuzon të zërin e perendis. Perendia nuk e detyroj, nuk e obligoj. Abrahami zgjodhi të zgjithte, ti binde i zërit të perendis, edhe perendia i tha, unë prej teje do të bëj një kombë shumë të matë, thotë si rëra e detit, prej teje do të dalin e do të jenë të bekuara gjithë kombet e tokës të. Në përmjet këti njeriu të vetëm, që perendia e zgjodhi për ti shërbyer, aleluja. Edhe ndodhi që ndërko toka u popullua, njerëzit u shtuan, pero me njerëzit u shtua edhe prodhimtaria për fatë keq e fabrikës që ishte brënda njeriut, ajo natyra e mëkatit, me që njerëzit u shtua prodhimi, u shtua e keqa, ja pse ndodhemi sot në këtë gjendje, në mbar botën, nuk ka asnjë shpjegim tjetër, sepse e keqa u prodhua, u shumë fishua në përmjet njeriu, edhe fjala përëndistot që në kohët e fundit, e keqa, më fali, e keqa do të shumë fishohet, thot, do të shumë fishohet, edhe ne dim që sot ne shikojmë do me thënë që e keqa shumë fishuar, jash zakonisht shumë do me thënë. Le të shikojmë një aspekt të një popull, të dy popujve, që po jetonin në atë periudh që Perëndia vendosi t'i shkatronte. Sepse thot, ishte populli i Sodomës edhe i Gomorës, që është i përshkruar në historinë e Biblës. Perëndia thot, shturia edhe mëkati i këtyre dy popujve, i këtyre dy qyteteve, më falni, kishte arritur deri lart te Perëndia. Ju kujtohet që a thamë në kohën e Noeut, kur Perëndia e përmbyti botën, shturia edhe ligësia njeriu kishte arritur deri te Perëndia. Perëndia zbriti edhe ta unë do të shkatroj njeriu, u bë pishmën që e kishte krijuar, po e shpëtoj sepse Noeu gjeti hyrë në sytë e Perëndis. Atere, të shikojmë se si dialogon Perëndia me këtë njeriu, me Abrahamin, me shërbëtorin e vetë, thot. Perëndia thot, a do t'ja mëshehe unë, shërbëtori tim Abraham, që unë dua t'i shkatroj këto dy qytete për shkak të ligësisë së madhe. Edhe po flasim atje, në këto dy qytete ishte një ligësi kaq e madhe, sapsa ishte një shturje që është turpe dhe të thuhet, do me thëmë, që njerëzit e kishin braktisur atë marrëdhënien e tyre natyrale, që Perëndia kishë krijuar, bura shkonin me bura, gratë me gra, ishte një diçka e të mërshme në sytë e Perëndis. Ja pse mëkati nuk gjen kur kënaqësi para syve të Perëndis. Mëkati është gjithmonë i dënueshëm para syve të Perëndis. Kështu që edhe ti, o vllaj dashur, ndoshta që mendon se jem besimtar, mos të gënjesh asë njëherë që me mëkatin që ti ke, do jesh i pëlqyer për para Perëndis. Me mëkatin që ti ke, Perëndia do të dëgjojë lutjen tënde. Me mëkatin që ti ke, Perëndia do të faj, do të bëj të hysh në jetën e përjetshme. Jo, është e pamundur. Perëndia për shkak të mëkatit shkatroi këto dy qytete. Edhe Perëndia i tha Abrahamit që unë do të shkatroj sepse kjo është situata. Atëherë Abrahami provoi të ndërhynte për shpëtimin e këtyre dy qyteteve. Abrahami nuk i njinte këto dy qytete. Nuk ishte bërë krushqi, mblesëri, nuk ishte fare fis atje brenda përveç një nipi që jetoi atje. Edhe Perëndia tha, unë do të shkatroj. Edhe Abrahami i thot Perëndis, po nëse në atë qytet, o Perëndi, janë 50 të drejtë, ti do të shkatrosh? Perëndia i thot, për hir të atyre 50 të drejtëve, unë nuk do të shkatroj, thot, ato qytet. Edhe Abrahami filloi të ulte numrin e të drejtëve, filloi të ulte e të shtrëngonte atë, do me thënë, numrin e kërkesës për balë Perëndis, sepse atje brënda jetonte nipi i vetë. Edhe Perëndia i thot, si kur në atë qytet të jetojnë 10 të drejtë, unë nuk do të shkatroj. Perëndia është i mëshirshëm, nëse ti pendohesh, nëse ti kthehesh, Perëndia thot, unë nuk do të lë, nuk do të braktis, unë do të falë. Po problemi është që ligësia e njeriut është e madhe. Mashtrimi i njeriut
është i madh. Ashtu siç e lexuam te kjo letër, te këto deklarata të mallkuara që bën dëm të madh në historinë e njerëzimit, që ta mbajnë njeriu larg, thotë, e vetmja qëllim që ka feja, ta mbajnë njeriu larg nga fjala e Perëndis, edhe sot feja e mban akoma njeriu larg nga fjala e Perëndis, duke e mashtruar, duke i thënë që ti nuk je i aftë. Fjala e shfaqur vetëm atyre priftërimve, kjo është mashtrim, vlerësuar të dashur, miq të dashur. Edhe këtu shikojmë që për këtë arsye njerëzimi akoma sot po jeton në mëkat. Kokë këmb është nën dënim njerëzimi sot. Edhe ti, miq i dashur, edhe ti, prindi i dashur, a familjar i dashur, sot që ne po flasim, je nën dënimin e Perëndis. Të lutem zgjohu, ta themi me dashurinë e Krishtit, si ky njeriu Abrahami, ju lut Perëndis, po nëse ka 50 të drejtë, të lutem ti do ta shkatrosh. Jo, tha Perëndia, nuk e shkatroj. Nëse jam 50 të drejtë, unë nuk e shkatroj. Sepse Perëndia është i mëshirshëm, do ta shpëtoj njerëzimin. Prandaj thot edhe tek Ungjilli i Gjonit që Perëndia e dashi ka shumë botën, sa edhe gjën më të çmuar. Gjën më të çmuar. Birin e ti të vetëm lindur, kush nga ne mund të bënte një gjithë të tjilë? Ja se kush është Perëndia të cilin po ju predikojnë. Ja kush është Perëndia të cilin është Perëndia i mëshirëshëm, haleluja, është Perëndia i dashuris, por njëkohësisht është Perëndia i shenjtëris, që nuk mund të jetoj bashkë me mëkatin. Kështu që miq i dashur, nëse ti deri më sot ke ecur në këtë rrugë, sot Perëndia po të fton që të marrësh një pozicion në jetën tënde. Haleluja. Ma edhe ti vllai dashur, edhe ti që i thua vetes jam besimtar, unë besoj, mos u gënjeni. Bibla thot edhe djalli beson, po dridhet nga frika, nuk mjafton që ti të provosh që unë besoj. Duhet të kesh një marrëdhënie të pandar me Perëndin. Duhet t'i hapësh zemrën tënde që mbasi Perëndia të të shfaqë ty, edhe ti të arrish me anë të besimit të besosh, do të thënë që Perëndia me të vërtetë e bëri veprën e shpëtimit në jetën tënde. Atëherë Perëndia do të dërgoj një fuqi të mbinatyrshme që do të banoj me ty deri në fund të jetës, deri në fund të ditëve. Është fryma e shenjtë. Fryma e shenjtë do të mbaj të fuqishëm. Haleluja. Do të mbaj që ti të jetosh një jetë të begatshme me Perëndin. Jo të begatshme në ekonomi, ma të begatshme në frymë. Haleluja. Ajo që kemi ne nevojë. Prandaj, ky mesaj është i drejt për drejt edhe për ty sot. Qo se ti deri ta shik e ecur me atë mendimin që o, bol të përmëndim emrin e Perëndisë dhe do jemi mirë, do me thëmë bol të bëjmë na një gjë të bukur, na një vepër të mirë, do të jemi mirë. Mos u gënje të lutem, i dashur mik, Perëndia thot, nëse një njeri nuk rilind për sëri nga fryma edhe nga uj, nuk do të ju në mbretërinë e Perëndisë. Atere, nëse ti ke besim, për çfarë të shërben besimi yt? Nëse Perëndia thot që ti nuk do të hysh në mbretërinë e Perëndis. Haleluja. Edhe Perëndia nuk gjeti as 10 të drejt në ato dy qytete. Edhe zemra njeriu të dëshpërua shumë. Zemra ime është shumë e dëshpëruar. Zemra e të gjithë vlezërve të mi që kanë dhënë me të vërtet jetën Krishtit është e dëshpëruar për familjarët që akoma e mbajnë zemrën të ngurtë, si zemra e Abrahamit për para Perëndis. U dëshpërua se nuk u gjetën 50 të drejt në atë qytet, në mënyrë që të shpëtoj gjithë qyteti. Haleluja. Ja pse Perëndia vazhdon të predikoj ungjillin, të vazhdon të predikoj ungjillin, po dëshmon mëshirën dhe dashurin që ka ndaj krijesës së vetë. Sepse nuk do që ta dënoj krijesën e vetë. Po krijesa po shkon, si thonë, me këmbët e veta, drejt vdekjes, drejt humbjes. Ja pse Zotin a vuri në zemër ti bëjmë këto video, në mënyrë që të ndërgjegjësohet jeta njeriu, haleluja, edhe të mundet që në me andë kësaj fjale që Perëndia predikon, nuk jam unë që ju flasë, unë jam ignorant, unë nuk kam shkollë, nuk kam bërë shkollë teologjike, nuk kam bërë shkollë filozofike, po Perëndia më ka dhënë hirë, e ka vendosur frymën e shenjtë brenda meje, edhe fryma ka nevoj, nuk ka nevoj për mua, për inteligjencën time si njeri, se sa dituri kam, se sa shkollë kam. Fryma e shenjtë është mjaftueshëm hezgjuar, është gjithësia, është vetë Perëndia, ka nevoj vetëm për buzët e mia në mënyrë që të flasi, në mënyrë që të qoj mesajin e shpëtimit, aleluja.
ja pse njeriu është vetëm një vegël në duart të Perëndis. Atëre, për ta mbyllur këtë video, haleluja, doja t'i thosha që Perëndia nuk gjeti në ato dy qytete as edhe 10 të drejt. Kështu që Perëndia vendosi t'i shkatërronte ato qytete edhe sot edhe kësaj dite, haleluja, dëgjojmë historinë e këtyre dy qyteteve të famshme, të Sodomës edhe Gomorës, që u shkatruan për shkak të inikuitas, për shkak të fëllisis që jeton të në zemrat e njerëzve, në jetën e njerëzve, për shkak të mëkatit që prodhon të vazhdimisht frute, aleluja. Përderi sa njeriu do jetoj akoma me natyrën e mëkatit, do të jetë vazhdimisht në kondanë, në ndënimin, në ndëshkimin e Perëndis. Edhe kështu Perëndia i shkatroi ato dy qytete, edhe nuk mbeti as edhe një. Aleluja. Kështu që të mendojmë seriozisht, kur dëgjojmë fjallën e Perëndis, të fillojmë të lexojmë Biblën, të afrohemi burimit në mënyrë që fjala e Perëndis të vërtetësohet, fjalët e shërbëtorit të Perëndis vërtetësojni duke lexuar Biblën. Halleluja. Mirë, unë doja ta mbyllja këtë, se sot u zgjatëm pak, por lavdi dhe emrit të Krishtit, çdo gjë është për hirin e Perëndis. Zoti të na bekoj, Zoti të na japë hir dhe dashuri që të vazhdojmë këto video sepse janë shumë të rëndësishme. Edhe Zoti të jetë ai që do të na drejtojë gjithmonë. Unë i përshëndes të dashurinë e Zotit ton, haleluja, edhe ju uroj që hiri dhe paqja e Zotit qofshin mbi të gjithë juve.